muslimani vazhdimisht e ledzon kuranin. Me qëllim të arritje së një shkale aqë të lartë, muslimani duhet gjithë një të vendosë vetën në nëhije e kuranit të lartë, duke u kënajhur me uvzimin e ti freskues, dhe duke e lejuar të drejtoj atë në rrugën e mirësis. A i e ledzon kuranin shpesh me përullje dhe interesim, për t'i kuptuar do me thënjet e ti. A i cakton kohë të regullt për ledzimin e ti, e cila kur nuk i ikën. Këtë kohë kushton vetëm leximi të fjalëve të Allahut të Madhëruar. I lejon kuptimet e vërteta të Kuranit të rrjedhin në përshpirtin e tij, duke pastruar atë, duke shtuar urtësinë, besimin dhe ndjenjën e sigurisë. Me të përmendur Allahun, zemrat e tyre qetësohen. Pra, ta dini se me të përmendur Allahun, zemrat stabilizohen. Rad 28 Muslimani e kujton imazhin e bukur të atij që e lexon Kur'anin, të portretizuar nga i dërguari, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të. Kështu, ai i mbush ditët dhe netët me leximin e librit të shenjtë dhe kënaqet me kuptimet e bekuara të tij. I dërguari, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë. Shembulli i besimtarit që lexon Kur'anin është sikurse shembulli i qitros. Aroma e të cilit është e mirë, dhe shijen e ka të mirë. Shembuli i besimtarit që nuk e lexon Kur'anin është sikur se hurma. Nuk ka erë, por shijen e ka të ëmbël. Dërsa shembuli i munafikut që e lexon Kur'anin është sikur se shembuli i krizantemës, lule vjeshte, aroma e së cilës është mirë, shia e mirë, ndërsa shija e hidhët. Shembuli i munafikut që nuk e lexon Kur'anin është sikur se shembuli i kungullit të egër, që nuk ka aromë, por dhe shien e ka të idhët. Buhariu dhe muslimi I dërguari, që dhe bekimet e Zotit qofshin bitë, ka thënë, lezojen i Kuranin. Vërteta i do të ndërmjetsoj në ditën e gjukimit për të Zotët e vetë. Muslimi Ai që e lezon Kuranin rrjethshëm, do të jetë me shkryesit e përkushtuar dhe të ndershëm. Nësa ai që e lezon Kuranin me vështirësi, do të ketë shpërblim të dyfisht. Buhariu dhe muslimi Pas gjithë kësaj, a mundet muslimani të lërë anash kuranin, të mos e ledzoj atë dhe të mos mendoj për kuptimet e ti? Në fund, përgjëjsia e muslimani të vërtet, nda i zotit të ti, është të ketë besim të thellë dhe të sinqertë, të bëj pun të mira dhe vazhdimisht të kërkoj kënajsin e ti, të jetë robi vërtet i ti, të përmbush qëllimin e eksistencës e ti, si që ka përkufizuar Allahu i madhuruar. Unë nuk i kryova gjinën dhe njerëzit për ndonjë qëllim tjetër, përveç se të madhurojnë mua. Dhariat, 56.